Nga Korça do të kalojmë ndërkohë në Vlorë, qyteti Vlorës rezulton i dyti pas kryeqytetit për numrin e lartë të infektuarve me COVID-19. Në 24 orët e fundit janë shënuar 54 raste të reja. Detajet në këto momente me Elton Nigën. Elton, të përshëndes. Përshëndetje. Çfarë mund të raportohet ditën e sotme rreth kësaj situate, Elton? Edhe njërë tjetër, Vlora është rënditur sërish pas kryeqytetit për numrin e rasteve dhe të prekur me COVID-19. Të paktën gjatë gjithë javës që lan pas, në pjesë më të madhe, Vlora ka qenë e dyta më njëherë mbas Tiranës për numrin e rasteve, ndërsa në 24 orët e fundit janë regjistruar 54 raste të reja të personave të konfirmuar me COVID-19, duke çuar numrin total të paktën në qarkun e Vlorës në 1748 persona aktiv të prekur me COVID-19. Të paktën nga informacionet që kemi marrë dhe nga burimet nga institucionet e shëndetësisë, është konfirmuar që rastet janë kryesisht raste kontakti, ndërsa vatrat familjare mbeten dhe ato më problematike përsa i përket numrit të personave të prekur me COVID-19 në qytetin e Vlorës. Nga këto raste kemi edhe 4 në dy kofshet të qytetit të Vlorës, ku bëhet fjalë për personel edukatore dhe sanitare të kopshteve të cilat janë të prekura me COVID-19 në 24 orët e fundit, që ka të regon që jo vetëm vatrat familjare, por dhe institucionet mbeten problematike përsa i përket të numrit të nështim të rasteve në qytetin e Vlorës të personave me COVID-19. Gjithsesi, ajo e cila konfirmuat të paktën nga institucionet shëndetësisë në Vlorë, ka të bëjmë me grumbullimet e shumta, por edhe me faktin se vatrat familjare janë ato të cilat kanë përhapur edhe më shumë për numrin e rasteve dhe infektimet në qytetin e Vlorës përsa i përket personave të prekur me COVID-19 kryesisht në dy javët e fundit. Elton, të falenderoj për gjithçka për sola. Ishim me Elton Nikën, ndërkohë nga qyteti i Vlorës, i cili bëhet me dije se është i dyti pas kryeqytetit